Shqipëria renditet e fundit në rajon, përse I përket investimeve në mirëmbajtjen dhe sigurinë rrugore, shkaqe për të cilat kemi edhe një numër shumë të lartë aksidentesh me vdekje. Në konferencën për standardet e sigurisë rrugore, kreu I misionit të Bankës Botërore në Shqipëri, Tahsin Sayed, tha se problem mbetet edhe sjellja e shoferëve në rrugë, një prej faktorëve kyç në numrin shumë të madh të aksidenteve. On an average, Albania spends Mesatarisht Shqipëria shpenzon 3000 euro për mirëmbajtjen e 1 kilometri rrugë në vit, ndërkohë që shumë shtete shpenzojnë 5000 deri në 7000 dollar për kilometër. Në vitin 2009, për 100.000 lëvizje makinash, ndodhën 100 aksidente me vdekje. Në 2012, numri shkoi në 70. Le t'i krahasojmë shifrat me rajonin, qofshin anëtar të Bashkimit Evropian apo jo. Përqindjen më të mirë ka Anglia me 4.2% në 100.000 lëvizje automjetesh, Greqia 13.8%, Malizi 41 vdekje për 100.000 lëvizje, ndërsa Serbia 32.9%. Nga ana e tij, Ministri I Transporteve Edmond Hagjinasto tha se vitet e fundit janë rritur investimet në këtë drejtim, por problem mbetet përqasja e vetë shqiptarëve ndaj sigurisë rrugore, por edhe dëmtimi rrugëve dhe sinjalistikës nga banorët. Ajo bëri thirrje emigrantëve që vinë për pushime që të zbatojnë rregullat e qarkullimit rrugor në të njëjtën mënyrë si veprojnë edhe në shtetet ku jetojnë. Desha të bëjë një thirrje atyre qytetarëve shqiptar apo të huaj që do të vinë të kalojnë pushimet këtë verë në Shqipëri. Sigurisht që sinjalistika ka pasur përmirësime të jashtëzakonshme, por ka krijuar dhe idenë se tani që rrugët janë më të mira, tani mund të ecim me çfarëdo lloj shpejtësie, sepse nuk na gjen gjë. Ky koncept absolutisht është shumë I dëmshëm. Unë I bëj thirrje atyre që të paktën të sillen ashtu siç sillen e trafiku në vendeve ku jetojnë.